Shenja dhe zotrin ju përshëndesi, ju ftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Kryebashkiaku Flamur Golemi ka bërë një vit nga marrja e detyrës. Investimet e rëndësishme kanë ardhur për Gjirokastrën, ndërsa shumë të tjera do të vijnë në zbatim. Qytetarët shprehen të kënaqur me punën e deritanishme të Golemit, teksa shpresonin për ndërhyrje në disa probleme shqetësuese në lagjet e tyre. Më datën 1 gusht të vitit 2019 në krye të bashkisë Gjirokastrës u betua mjeku Flamur Golemi. Në një vit në krye të këtij institucioni, Golemi ka fokusuar punën e tij tek disa shërbime etike për qytetarët, po ashtu dhe investime strategjike, siç janë ndriçimet publike në lagje të ndryshme të qytetit, investime në infrastrukturë në qytet, por edhe në zonat rurale, po ashtu një tjetër investim që i shtohet Gjirokastrës është edhe ai i furnizimit me ujë 24 orë, jo vetëm për qytetin, por edhe për Lazaratin, fshat i cili 30 vite ka vuajtur mungesën e ujit. Në qendër të vëmendjes kanë qenë edhe pastrimi i shtretërave të porenjve, parkut natyror të Virojit, po ashtu voglushët do të kenë një hapësirë dedikuar vetëm atyre, jo vetëm këto, por edhe të tjera investime që janë bërë do të bëhen në të ardhmen, i bëjnë qytetarët e Gjirokastrës të mendojnë pozitivisht për punën e deritanishme të Golemit. Siç po shoh, punët mirë janë. Në tutje në këtë ishte dhe. Po, tem se për më mirë do vetë. Që djali ri është, po tem çka. Ka bërë një investim në zonën të uajtë? Shërën e në tje ku jam unë, të shoh që mirë mbaja të rruga. Për tjetë të saj, duhet e shkoj vetë aji. Ka punë në mirë të rani, dhe të bëjë dhe të majë në të që fizit, dhe do të bëjë në të në të kohë. Jemi të kanëtër, dhe punë e të janë. Ka bënë, dhe të rrëtër në mëni të që të topër të të këtire rilinë të gjënë të. Ka punë në mirë. Bashkia dhe më thëmë funksionon në të gjitha drejtime. Në mendimin tim, është në rrugë të mbarë. Ne duam një kazan të plërave se i marrin plërat na, pa lortoja e bjen poshtë. Të tjera investimet te përmadhore, si që është aji i parkimit nën toksor në sheshin Qerqis Topulli, apo edhe investimet të tjera, si dhe dëshira për të këthyrë Gjirokastrën të vizitueshme në 365 ditë të vitit, janë ndër sfidat kryesore të Golemit. Burime për Alpo Televizion thonë se puna po vijon në disa sektor të tjerë, të cilat do të preken lehtësisht nga qytetarët, shërbime të cilat i kanë munguar prej vitesh qytetit të Gurt. Të tesi me të tjera zhvillime, pak ditë më parë, një video që sharkulloi në rrjetet sociale, ku personat të maskuar të veshur me kostume ushtarake, kanë ndjekur flamurin grek. Por pak ditë pas këtij akti, historiani Arben Lalla zbulon të vërtetën. Ai thot se këta të rinj kanë dashur të japin një tjetër mesazh, duke ndikuar negativisht në marrëdhëniet shqiptaro-greke. Pak ditë më parë, një video që qarkullonte në rrjetet sociale tregonte persona të maskuar e të veshur me kostume ushtarake, me flamurin grek dhe atë shqiptar në duar, të cilët kanë dashur që t'i japin një mesazh fqinjve dhe kryeministrit shqiptar. Ata dogjën flamurin grek dhe shkruajtën se jugu është i shqiptarve, por pak ditë pas këtij akti, historiani Arben Lalla zbulon të vërtetën. Për para disa ditësh në rrjetet sociale i qarkulloj një video e cila u pretendua se ishte bërë nga disa të rinj abdetar. Si qëndron e vërteta e kësaj dhe çfarë është arritur të zbulojë deri tani? Me aq sa kam unë informacion, domethënë nga terreni, po dhe nga strukturat tona shqiptare, është që ata tre të rinj i përkisin pakicës greke që jeton në rrethinat e Sarandës. Nëse shikoni me kujdes videon, veshja ushtarake tyre është e modelit grek, më në tëmë, dhe ku dalojnë që janë dy femra dhe një mashkull. Dhe është një video që vjen në momentet e asarimit të marrëdhënieve të tensioneve greko-turke. Pra, ju thoni që ka qenë një video e qëllimshme? Ka qenë një video e qëllimshme nga organizatat anti-shqiptare ose shikim vore e periotase të 2014 dhe Neolea i kanë ato të vore e periotase, domethënë rinia vore e periotase, që her pas here vinë dhe provokojnë në kohën sidomos të gushit që kanë pushimet ato dhe kthehen nga Athina këthe me ato emocionet, me ato direktivat që marrin nga organizatat anti-shqiptare. A i thot se këta të rinë kanë dashur të japin një tjetër mesazh duke ndikuar negativisht në marrëdhëniet shqiptaro-greke. Kjo video ngjalli dyshime e qysh në fillim, e para për faktin e thjesht se këta të rinj, nëse do të ishin patriotë shqiptar, nuk do të arrinin kurse si të dilnin të maskuar, dhe mbi të gjitha asnjë patriot nuk do të arrinte të bënte një veprim të tillë, djegjen e simbolit të një kombi tjetër.
Mbrojtja e shpendve shtegtare është një sfidë e cila duhet të bëj bashkë të gjithë qytetarët. Kali i Qyqes është një prej shpendve që gjendet në luginën e Drinos dhe që rrezikohet seriozisht nga disa faktorë, përfshir edhe dorën e njerëzit. E shtuna e parë e muajit shtatori dedikohet çdo vit ditës ndërkombëtare të vendisimit për shkabat. Ky grup shpendësh luan një rol kyç në ruajtjen e ekuilibrit të ekosistemeve. Kjo fal mënyrës së tyre të jetesës si këmbëngrënës. Këtë ditë veçantë ekipi i AUS në bashkëpunim me ADZM Gjirokastër, grupin e konservuesve të rinj të Gjirokastrës, si dhe grupin EcoFriend, kanë realizuar disa aktivitete me pjesëmarrje të gjerë të grup moshave dhe ekspertëve në mbrojtje të popullatës së Kalit të Qyqes në luginën e Drinos. Disa nga problemet kryesore që haset popullata e Kalit Qyqes në vendin ton, edhe jashtë kufive në rrugën e migrimit dhe në kthim, është helmimi nga kërmat elmues dhe përplasja me infrastrukturën e energjisë elektrike. Fatmirësisht në vendin ton, popullata e Kalit Qyqes ndodhet në një gjendje të stabilizuar, edhe pse në një trend rëndje tepër të ulët. Ne shpresojmë që kjo popullat të ketë një zhvillim sa më të mirë në vitet e ardhshme. Atëherë jemi përsëri në ditën ndërkombëtare të ndërjetësimit ndaj shkabave në territorin e Kalit Qyqes, shkabës së fundit folëzuese në Shqipëri. Në Shqipëri kanë qenë vetë 4 lloje shkabash: shkaba e zakonshme, shkaba e zezë, shkaba mjekroshe dhe Kali Qyqes. Kohët e fundit folëzojnë në vendin tonë vetëm një lloj nga këto shkabat e mosipërme, vetëm Kali Qyqes. Shkabat e tjera kohët e fundit nuk janë të pranishme në vendin tonë. Shkaku kryesor dhe kërcënimet kryesore për zhdukjen e shkabave kryesisht janë helmimet dhe udhëtimet gjatë periudhës së shtektimit. Lind e nevojshme që neve të ndërgjegjësojmë komunitetin, të ndërgjegjësojmë gjithë barin, të ndërgjegjësojmë gjithë studentët, gjithë nëzënsit e shkollave për të mbrojtur të paktën shkabën e vetme që folëzojnë në vendin tonë, Kalin e Qyqes, kryesisht nga helmimet. Dhe juve marr shkak nga kjo aktivitet e juaj i sotëm për ndërgjegjësimin e të gjithë njerëzve për mbrojtjen e këtij lloji tepër të veçantë në vendin tonë. Në aktivitet u vure edhe pjesëmarrja e nxënësve të gjimnazit Asim Zeneli. Aktivitetet të tilla shërbejnë si një mënyrë e mirë për edukimin e brezit të ri mbi çështjet mjedisore përmes pjesëmarrjes aktive dhe iniciativave konkrete. Përveç se edukative, këto aktivitete ndihmojnë të rinj të jenë më pranë natyrës dhe të vlerësojnë bukurinë e saj. Autoritetet arritën të zbardhin dhe të dokumentojnë me prova ligjore një vjedhje me dhunë e cila ka ndodhur në Melan të Finiqit. Autoritetet vendore arritën të zbardhin dhe të dokumentojnë me prova ligjore një vjedhje me dhunë, ngjarje e cila ka ndodhur në fshatin Melçan në Finiq. Si autor të dyshuar të vjedhjes, u arrestuan dy persona të tjerë, si dhe Jetmir Gërbi që u vendos në pranga mbrëmjen e ngjarjes. Këta tre persona në bashkëpunim kanë vjedhur me dhunë një banesë në fshatin Melçan në Finiq, në prononcitë të shtetasit me iniciale të DP. Ata kanë hyrë me dhunë në banesë dhe kanë vjedhur një sesi monetare prej 20.000 lekësh të reja, si dhe një armë gjahu. Shërbimet e komisariatit të policisë së Sarandës, në ndrejtimin e prokurorisë në vijim të veprimeve hetimore për zbardhjen dhe dokumentimin me prova ligjore të autorësisë së ngjarjes së ndodhur në 29 gusht në fshatin Melçan, bën të mundur zbardhjen e plot, identifikimin, kapjen dhe ndalimin e të dy bashkëpunëtorëve të dyshuar për këtë ngjarje. Konkretisht, të shtetasit me inicialet KH 32 vjeç dhe PQ 29 vjeç me banim në Sarandë për veprën penale vjedhje me dhunë e kryer në bashkëpunim. Nga hetimet e kryera dyshohet se këta shtetas janë autor të disa vjedhjeve të tjera të ndodhura në këtë zonë për të cilat policia në ndrejtimin e prokurorisë po punon për zbardhjen dhe dokumentimin e plotë të tyre. Materialet ju referuan prokurorisë për veprime të mëtejshme. Zanatet në Gjirokastër po humbasin dita ditës, por të rinj si Enea Makri dhe shumë të tjerë që përpiqen të trashëgojnë zanatet e paraardhësve të tyre, janë shpresa se Gjirokastra do të vijojë të mbajë gjallë disa prej zanateve të bukura dhe autentike të zonës. Enea Makri është i riu Gjirokastrit që po tërheq vëmendjen e të gjithë vizitorëve të Kalas. Me daltë në dorë, ai kryen punime në gurë si një pasardhës i denj i të ndjerit mjeshtrit të madh, Muedin Makri. Edhe pse një punë e vështirë, dëshira për ta mbajtur gjallë traditën e familjes, e shtyn Eneën të punojë çdo ditë të javës në hyrje të Kalas Argjiros. Sa vite ke që e ushtron këtë profesion? Unë nuk bëra afërsisht 8 vjet që e ushtroj këtë profesion. Unë kam trashëgimin nga gjyshi. Na ka lënë një zanat shumë të mirë, ne jemi krenar për Muedin Makriun, që na ka lënë një zanat kaq të bukur. Tashi a tregojnë interes të huaj për punimet tuaja? Tashi të huajt kam pasur gjithmonë interes për këtë lloj zanati, se është diçka që se shojnë kudo në Europë. Po. Është një zanat që
ndryshe nga të tjerat, një herë tjetër është gdendje guri. Por ky vit është vit i vështirë dhe unë kemi punuar vetëm me shqiptarët, po dhe shqiptarët kanë filluar ta kuptojnë artin deri diku. Zanatet në Gjirokastër po mbasin dita ditës, por të rinë si Enea dhe shumë të tjerë që përpiqen të mbajnë gjallë punën e paraardhësve të tyre, janë shpresa se Gjirokastra do të vijojë të mbajë gjallë disa nga zanatet e bukura dhe autentike të zonës. Me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota na njohin minutat në vijim. Pasi përplasja Japonin jugore, tajfuni Haishen së fundmi ka prekur edhe Korenë e Jugut. Stuja ka zbritur në Uslan, në veri të Buan, i cili është qyteti i dytë më i madh i Korenë së Jugut. Më shumë se 300 fluturime në 10 aeroportet të vendit janë detyruar të anulohen. Erat e forta tashmë ka ndërprerë energjinë për pothuajse 5000 familje në skajin jugor të gatishullit Kore, duke përfshirë edhe ishullin turistik Jeju. Deri tani në Japoni janë regjistruar 32 plagosur, 4 prej të cilëve kanë pësuar prerje të rënda nga xhamat. Rreth 8 milion njerëz në Japoni u ishte kërkuar të evakuohen, megjithatë, vlerësimet fillestare tregojnë se ai bëri më pak dëme nga sa mendonin autoritetet. Ekipet e shpëtimit që gërmojnë nëpër një mal me rënoja në Beirut thonë se nuk kanë zbuluar asnjë shenjë jete, pasi kërkuan për një të mbijetuar të mundshëm një muaj pas shpërtimit masiv që shkatëroi qytetin. Shpërtimi i gati 3000 ton nitrat amoniumi shpërtheu në kryeqytetin libanez në 4 gusht, duke vrarë 190 vet, duke plagosur më shumë se 6000 dhe duke lënë më shumë se 300000 të shpërngulur nga shtëpitë e tyre. Shpërtimi shkatëroi pjesën më të madhe të zonës bregdetare lindore të Beirutit. Ekipet e shpëtimit të njëjtën filluan kërkimet për një të mbijetuar të mundshëm në zonën e Mar Mikael, pranë epiqendrës së shpërtimit, pasi zbuluan lëvizje thellë brenda mbreturinave ditën e mërkurë. Mendimi se një person tjetër mund të ketë mbijetuar nga shpërtimi ishte bërë një dritë shpresë në qytet. Këto shpresa u shuan të shtunën kur ekipi Kilian, që drejtoi përpjekjet e kërkimit dhe shpëtimit, tha se askush nuk është gjallë në rënoja. Australia thotë se do të siguroj gati 85 milion doza të vaksinës për koronavirusin nëse dy prova premtuese rezultojnë të suksesshme. Kryeministri Scott Morrison tha se vendi kishte arritur dy marrëveshje që do të lejonin që dozat e lira të shpalleshin në 2021-shin nëse ato do të miratoheshin për përdorim. Morrison vlerësoi se kostoja e tyre ishte 1.7 miliard dollar. 25 milion njerëzit e Australisë mund të fillojnë të marrin doza nga janari, por nuk ka asnjë garanci, ka thënë ai. Sidoqoftë, marrëveshja e vë Australinë në krye të radhës. Një vaksin po përgatitet nga Universiteti i Oxfordit dhe kompania farmaceutike AstraZeneca, ndërsa tjetra është lokale nga Universiteti i Queensland. Të nderuar teleshikues, ka qenë gjithçka e përgatitur. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Ndërkohë që më tepër ju mund të vizitoni dhe faqen tonë në YouTube alpotelevizion.al. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.